Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jëm Shuki. Sot jena të lutë, tash ju tregoj shka. Erdha, sot jena të lutë Red Dead Redemption 2, se telefoni më boni. Kina këtu të ofisi sherifit, ky s'na thir hiq për të mirë. Of course. Ok, kjo është miku im shumë i dashur, Arthur Callahan. Ky zotnia është vrasësi. Tash ky po e prezenton Arthurin këtyve. Pak misionat i kum përzi. Në video në kalun ju e kum lidha ato me dashurën. E tash në këtë video ka mu kom pak ma e gjatë. Edhe plus kila me bo shumë krime në këtë video. Ju kisha lut me bo video në like. Fajm dejt për mirë kuptim. Edhe me po na i share, na i kur, na i Facebook, na i Instagram. Hajt tash ju dua shumë. Edhe shkum. Oh, that's some strong stuff. Still, don't seem to be doing you any harm, I guess. Exactly. Whoa. Excuse me a moment. Fal për një moment. I told you we was moving up in this world. Deputies. You have finally lost your mind. Amongst these drunkards, hillbillies, and slavers? Good honest thieves like us. We're bound to be moralizers sure? In a place like this. Oh, check your peace, great. Now listen, sir. There is shine in them woods, though, and it is cost in this county its good name and the state a whole lot of income. You boys wouldn't mind rooting it out. Maybe we'll make you permanent. I gotta set me down. Sir. Not a problem, sir. Mm-hmm. Not a problem at all. You are in safe problem, you show. Qyria bua beting këtyve njerë. Arthur, ok. A ku me vozit une, a? A s'po me apishu me vozita? A vetëm ku mi njek. Ri që aty kvali e më stani. And your friend is behaving himself? Oh, yes. I think he learned his lesson. Tash ju dulqoj face coming. Qy. Qyria bua betin qka e në të e bu. O, si ku më shu dialogin me ngu. Jo, në të e ledzu. Okej, okay, këta po dhe një pun me boj që është jashtë zakonshme që moment me boj, po... Si pas gjosave këtymve... Këta kanë me tentu me boj. E në tash të akshyrim të tjesh ka kanë me boj. Catherine Braithwaite has a rather expensive interest in thoroughbred horses to maintain. But I heard something about it being gold. These families were fighting over. Well, that's the rumor, but the Greys and the Braithwaites think the other stole a fortune from them. But it happened so long ago, I don't know for sure if it's true. Must be tough being rich, huh? So I imagine. That bad rather suits okay. You, Mr. W. Mr. I thought so too. Does it feel good to be back? Kena me shku dikon me arrestu. Shpeshone me këto
sana që hekom me veti krejt me këta tipat. A shka o maske që edhe kolje më të mdjek. Ka dole që co. A nuk është e para pa me kjo me ndodh që tash. Ok. Që te facecomin shuk i shkreku me kë facecomin po është zotin. Ok. Që disa personat janë të eliminuar. Qëtu pata diçka me bo rë. Take it, merë. Më së përtuj kapuqin që ku me marë. Ok, ka dole tha moni sy të qelë. Gjithë shka mundet me ndodhë. Ta u ekim që të kontrastin se shumë po ma më shelë lojen. Shit. Ok, kjo s'ka ndodhë tha. Shumë kohën këta të vdekën, ha? Shetë qyëni këto. Qyëni. Ok, me një plumë ko ka bo kjo. Ky si polici ta shkë para tregojnë. Që shka ndoll, hajtë ta këshyrim që shka ndoll. Hajde, nështë ta mujna me po në identifikim. Emrin bi emrin. Ka përshkoj? Aha. Nda ty du të me shku në kjerë. Po s'po mu isha me preku në këtu ku gjë. Ku gjë shko shukit e kjo e jotja. Ajtë, vozite ti. Vozite ti dejt e pika tjetër. A unë e ku mi këshyr dokumentat dhe ta ka gjë rrugën rrugës. Okej, ta shkjo të e ledzu kjo shka e ka gjët atë letërën për mas. Këtole se mu në shukit me dalpi rrugës. Shka o mas keqi kjo mjegle e modo është të në ardhë për para. Okej, jo qa shpejt. Okej. Mjegle e modo, po malësia e... Jo, malësia jo. Jo në toa këta krejt. Që i të qurani, po na duhet. O të e ledzu kjo letrën. Ka e të nga që më kështut? Ok, po më të këtë erdhëm të veni. Qarë mjegla e fort. Dishka që tu ka ndohë. Që ku jemi? Ok, njeke qatë tipin. Në të këtejt e kalja e më shku. Kvekom, babush. Se unë nësë pëjmë i marë armë për shamë në shka e kom këtu. Ok, mama qëto. Tjetër, këtjena. Snajpin e kom. Shotgonin, snajpin e ta marë snajpin pak. Jo, qëto për e marë, që kjo është e mire shka e kom. Esti me këtjena. Kaliri këtu. Osa dhe mas me. Okej. Du të qëtu të mullë ka dhe ka dole. Ku jenë të shku këta? Kanë gjithë dishka që... Qësë ja? A e kipa? Shka e ku më thonë, shka e ku më thonë njerëzit që... A e ko snajpin kjo? Da që? Oke. Right. Na të dytë knena, këta të dytë anena. Ta maru me maqetën për shdo rast. Okej. Okej. A ki mojt me shka do të me bo. Nuk do të me myt. Na duhen gjallë këta. Jo të vdekën. Tja kisha fut një thikë që ti... See one by the bridge over there?
Shka leshin tash po vishte une. Me kratësi. Që dhe Billy shka. Pshuri karierën. Plotjen, që atje ala. Okej, Billy të pëjdu në këta gjallë. O, që ku janë këta? Se kom konopi, në? Kuj të shku? What's your problem? Lidhe që aty. Mos tanin pick up. Po por që normal që pick up. Mos kone sen me bone këtu pick up. Përveç kësaj për raki. Këta këtu po pjekshin raki papush. Që e dejt e vagoni jon. Ok, na kina shku në gjatë, ata kanë shku në majtë qëla, a nena pas ka njerëzi. E bura armar për shdo rast. Rakia ku ka fulla. Ok, shdrype qëtu me krejt. Me tjertë po mene, jo me krejt. Ok, ta shka dush me bo. Mhm. Ta është dhëtë me prishkit. Ku me mërë dinamitin? Dhëtë me bot destroy këto komplet. Me dinamit. Qysh pëllin tira të dinamiti? Ok, jem të Arth. Arthur, kina pak probleme kënina, ha? These sons of bitches come from... Nale, nale, mos argjit, mos synin. Fullu musha, ha? Hajde tash, loot kit. Bani mërë lutë. O, ale në të ardhë! Së na duhet më kjo pushka, që kjo? Shemi! Ade dhe mytë një unë e tipoj lutë. Mhm. Tu hecë që mysa.
ca cop. Ia cu bec capuci, ia cu bec pe plumbi, da? Și un forte cu cop, ce-a tot ce-a tot. Loot. Acum o? Ce se caie că e? Sunt tu pe omul, crăcon. Ti? Eu. Hai, te largă un pic tu, pânier. DJ, unde ce tu șaca în ctac, tu? Asta e tot aici. Us pasca cu ce? Păi, ce cu ce te... Ce ne na chepa chivești în sizotni? Tut. Oh. Acum o eu. Ca doare besem tu e bol lut venin. Sai prapt. Ce ți-o? Una pe... Guti tu e? Ok. Școi cu. Cu o daci? Unde apăt guti tu e? Eu. A dacă tri vieta, ca trebuie ce. A dacă state dut, tret. Lut, lut. Mhm. Kapak, kapak, ne shta kona i kush ne se shkam dut mue. E ti bona lut. Ka ni dolar, ka ni dolar, keq kun. Ai 12 dolar mi la tona të punja bona. Që ala gjallë për livrit, ajo une kum livrit që nga e ta. Aj tung. Pse së muj me mor? Për arm koka së për muj shë me mor. Le, shko të daci. Se ikin ata muta e në. Kënë në gëmarth. Vajtë daci. Ku jetë daci. A, këtu këta të prit. Erda. Ku jetë qim ka jep kome bollut. Ok, kemi përfundu. Ok. Mhm. Ajde, raki janë to. Sure. Sure. Ok, po të në kybi barë, po da që s'pële. Ka dole. Jo, dush pe adhon këti, se shok e ki. Ma krejt jenë Amerikan. Ok, por përvej ti po të në mi marë, përvej pi këta të shpia vetë. He used to say some of us is not as American as others, if you know what I mean. Mm-hmm. Only I didn't quite. Come on, you degenerate, no good, white trash, hillbilly piece of scum. I know you, Billy Lime. Finally. You've always been a finally. Piece of crap. Come on, move. We have a life on a land so stupid. You sure? A backwater so backwards that even we are like geniuses. Bill, get this stuff out of here. Come on. You ride with me. Okay. Këta të dytë, ata të dytë përshkojnë. Hyp tash. Okej, okay, do të më njek këta mi çu deri te shtëpia. Mhm. Shkaj tu po, çu shkaj tu po në përshkoj ka rruga. O, 200 fixa, përshesh? Pluma ca mirë. Mhm. A përshkojnë atë kompja jo? A mund është pak ma shpejt, bedaq? Pëllip ka kalli mu pastru se u kërnë... Mhm.
Qipo menojsh da që i ri, unë jom da që i ron, i fort që thuhet. Qes be që da që ndo probleme. Ajt. Po dalim pak gara. Okej. Dejt e kompi ku shka me bërri ma shpejta. Ej, Daci, unë e ku me mëri ma shpejt e kompi, ta kime dje. Po unë e ty t'lo se... Po kom qef mu gzuti. Ti po menoj që jo bune Daci vjetër, ha? Treni. Nkoj, kol jem. E ki ma shpejt ti. Që qëvar pami e shok, kuku. Fatë këtësisht nuk mund ju me po, përshema unë që më të e po qëtë grafik. Apet, YouTube-ja ka më ullë kvalitetin e... E videos edhe... I kështu ki pa shpejt! Am brida te kompi ale ajo! Ma shpejt, ajde ma shpejt, ajde ma shpejt, ajde ma shpejt! Shumë ljargë është kompi unë sa e di. A kom edhe shumë. SHIT! Ka mu lodh kalli. A po menesh që ti ki me majt gjithë frontina. Po jo. O kalli ku me të tonë gjithë shkave të ma e frontin. Mos e le da që i vena fitu. A mu i këndina ka mali me shku. Mu i pak me prej po jo. Sta që dhiva po hajt. E prejta pa hapshin. Edhe pak koli moje. Edhe pak koli moje. Tja ku jemi te kamp. O kina mu nalë në kamp. Shka dushku me të thonë. Ku je Daci? Shimi. Shka të ku më thonë. Hajde. Ba në fund. Okej, shok, e kini po në këtë video. I plat... E plaçkita ma të farmën ku zihet rakia. Ku bohët. Dhe plus e shkatrum. Aldo rakia i qumë të shpia. E tash mas këti misionit e kina. Në mision pak kësë ma të gjatë se u lodha dhe unë përshkoj me flajt pak. Mision komplit. Okej. Bë, brush. Ta pastroj pak këtë kol. Jepi edhe pak më angër. Mhm. Që kalli tjetër ju ka afru. Që përshjet edhe kjo kalli ju pëj dashurot. Kalli tem. Okej. Bol ka pushu kalli. Shok, qaqke për këtë video, unë përshkoj me flight, morning, me orë, edhe me shku të aja me kry misionin. Jo dua shumë, po mdo këtë që du të me ble une dishka në këtë kamp. Që to du të me ble une. Ato e ble edhe njerë të aja ku me shku me kry punën, mas ne këshurim dishka të shka du të të tje. Jo dua shumë, për që kini, bye bye, ciao ciao. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.